Islami është mision universal. Në momentin që Allahu Azza wa Jalla i thot pejgamberit se ne të kemi dërguar ty, nuk të kemi dërguar veçse. Jo të kemi dërguar, nuk të kemi dërguar veçse mëshirë për marr botët, pra e konfirmon në mënyrë të prerë, do thotë se ky është një mesazh universal, mision universal. Edhe ju e cekët më të drejtë. Hajde edhe shihë të ashti, edhe kthe pa kësa koken nga historia, jo shumë e largët. Edhe shihë se si muslimanët sodhen qytetrim, dije, shkolla, universitete në zemrët e Europës. Edhe shihë se si edhe papët e Vatikanit mësonin në shkollat islame, atëherë të thurë se islami nuk prodhon vlerë ose islami nuk është, do të thotë se ti ke një deficiencë të madhe, ai që e thotë këtë ka një deficiencë të madhe me historinë dhe me leximin objektiv të historisë të fakteve.